الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي قال إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا ومن يتوكل على الله فهو حسبه أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له بيده الخير وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله خير داع إلى ربه بالحكمة والموعظة الحسنة فكنا بفضله خير أمة أخرجت للناس اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وسار على نهجه إلى يوم الدين. Falëndërimi të konë Allahu të gjellëshanuhu kryusit absolut, ati i cili thot ne, imbrojmë të dërguarit tanë dhe besimtarët. E të gjitha ta që mbështeten të kimadhi Zot, rrugdaljet për ata janë nga ata andej nuk e mendojnë. Dëshmoj dhe deklaroj që Allahu është një, është i vetëm në sundim dhe i pashoq. Është krijues absolut i të gjithave dhe gjithçka që ndodh i nënshtrohet saktimit të tij. Dëshmitë e sinqertë bëjmë mbi robin e tij Muhammedin te birin Abdullahut dhe Aminas, të cilin Allahu xhallashanuhu e bëri pejgamber, vule pejgamberisë, ja dërgoi mëshirë gjithësis në barë, dërges kjo që erdi të këne për plët këshi, lorësi dhe mençuri, cilësi këto të cilat kushdo që i përqafon, i mundëson vetë vetës ti që të jetë në mesin e ummetit më të dashur të Allahu Gjellëshan. Salavatet, selamet, bekimet të Allahut për shëndetjet tona, që ofshin të drejtuara gjithherë, mbi shpirtin e bekuar të zotëriu ton Muhammed Mustafa alayhi salam, të familjes së tij, të shokëve të tij, të atyre të cilët thrasin sipas thirrjes së tij dhe të mbi mbar ata të cilët jetën e tyre e stolisin dhe programojnë dhe zbukurojnë sipas sunetit të tij derisa të ketë natë dhe ditë në këtë gjithësi. Të ndershëm besimtar, jemi në ditë të rëndomta të javës, të muajit, të vitit, por me peshte veçantë në historikun tonë për dallim prej ditëve tjera. Sot kremtojmë çlirimin e kësaj tokeje, ku ne adhurojmë të madhin Zot lirshëm. Sot kemi një ditë dhe një datë të shënuar që pararënësit tonë, dekada dhe shekuj, e kishin presuar ta jetonin në jetën e tyre. Dhe përpjekjet janë të kahershme që ky rezultat me qenë i kurrizuar në duart tona dhe ne me qenë hisedarë të kësaj mirësie në jetë. Ditë më parë, kishim edhe ditën tjetër të shënuar të historikut tonë të kësaj toke të këti vendi, ku burrat e ndershëm i dhan peshë dhe vlerë vatanit dhe kërkuan që kjo tokë në vazhdimësi të mbetet atdheja atyre që jetojnë në të, duke e dashuruar për të bërë më të mirën, për t'i sjellë qetësinë dhe rahatin. 10 qershori, dita zyrtare e lidhjes shqiptare të Prizrenit, e lidhjes e cila është mbajtë në këtë xhami ku ju po falni namazin e xhumas.
e tubimit madhështor. Kjo është krenaria jonë për balë i njërimit dhe jo drejtësisë që i bëhet kësaj ngjarje historike nga vetë ne. Unë nuk kam parë këto ditë që një zyrtar të vijë dhe të vizitojë xhamin, të paktën si ambient ku është zhvilluar ky kuvend madhështor i burrave të kësaj tokeje. Sillen rreth rrotullit Prizrenit vërdall, po asesi me u fut në ambientin ku është diskutuar për këtë tokë. Kjo më jep me kuptua mu se akoma nuk jemi me realitetin historik të zhvillimit të ngjarjeve tona, arsyet e të cilave nuk i di, por duat i tham vetvetes time, juve dhe mbash shqiptarve. Nëse keni kohë për të vizituar shtëpinë ku ka qenë zyra apo kancelaria e miftiut, e ani viziton edhe xhamin. Edhe pse nuk falni namaz dhe nuk bëni ibadet në tese, do të ishte udhës që të paktën dy rekate namaz falënderim për të madhin Zot me i fal. Për mundësi që i madhi Zot ka bërë për ne në pranimin e angazhimit të lutjeve të tyre që sot ne ta kemi këtë që po egzojmë. Dhe ka dashti i madhi Zot në vazhdimësi që 10 qershori me qenë fati i këti populli i këti vendi, me 10 qershor është bërë vendimi unanim që Serbia të shporet prej këtu në Kombet e Bashkuara. Me 10 qershor, presidenti amerikan George Bush i tha fjalët e tij famoze në Tiranë: ajo që është mjaft, mjaft është. Data këto që japin me kuptuesit parë tonë kanë qenë burrat e sinqertë, lutjet e tyre kanë qenë të pranuara te i Madhi Zot, dhe realizimi i dëshirave të tyre është realizuar në këtë datë. Me 10 qershor kapitulon Serbia para miqve tanë ndërkombëtar që i bën ultimatumin e tyre duke i thënë largohu dhe pavarësia do të jetë e Kosovës. Prandaj sot në këtë ditë unë po dhe ju e keni përbësh për t'i thënë Allahut elhamdulillah që na ka sjellë në këtë liri. Falënderit o Zot që na i ke dhënë në krah miq tan që me drejtsinë e tyre na sjellin këtë që sot gëzojmë ne në liri dhe ta adhurojmë ty. S'ka dyshim që pas lodhjeve ka pushim, pas mundjeve ka shërim, pas varfëris ka pasuri, pas ngushtimeve ka zgjerim, pas përpjekjeve ka fitore, pas angazhimit ka rezultat. Dhe gjeneratat që kanë bërë të gjitha këto që janë sakrifikua dhe flijua, është bereqeti tyre që sot ne, jo vetëm që duhet t'i kujtojmë datat tona historike, duhet t'i kujtojmë madhështinë atyre burrave dhe grave, a atyre njerëzve që nuk kanë kursyer as pasurinë, as jetën, as shëndetin, as gjymtyrë të trupit, për t'i dalë Zot këti vendi. Dhe këtë obligime kemi ne që këtë vend me ndërtua, me dashtë, me zhvillua, sepse këto mundësi janë dhurata atyre të parve që na i kanë dhënë ne, dhe ne duhet bëjmë çmos që këtë bukuri do a përcjellim brezave të tjerë, por do të jetë e vështirë nëse ne nuk do të bëjmë diçka të mirë që brezat të tjerë të jenë ata të cilët do të na falendrojnë edhe ne si përcjellës të kësaj situate të ndershme, të moralshme dhe të fuqishme, ma dhe dashuri për ata që vinë pas nesh.
Prandaj qershori edhe në aspektin metaforik që mund ta deshifrojmë fjalën qesh ore, qeshu, na ka bërë për qesh gjithë neve me këto data historike, na ka bërë të lumtur, na ka gëzuar. Prandaj ky gëzim duhet jetë gëzim falënderimi ndaj Allahut, gëzim falënderimi ndaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës, udhëheqësve të saj në vazhdimësi që ka qenë krahu ynë, Unionit Evropian, Shteteve Evropiane dhe miqve tjerë që janë kysh në forma dhe mënyra të ndryshme për të na dalë Zot. Dhe këtë mirësi që këta njerëz nga vende të ndryshme, gjuhë të ndryshme, ngjyra të ndryshme, politika të ndryshme që kanë zhvilluar në mesin e tyre, janë mirësi që ne duhet t'i kemi në konsiderat dhe t'u jemi mirënjohës për gjithmonë në jetë. Prandaj datat historike janë të vlera dhe kanë pesh para ata që dëshirojnë me pas vlerë dhe pesh në jetën e tyre. Dhe çdo popull ka historikun e tij. Dhe ne, në mesin e popujve, kemi datat ndodhit dhe historikun tonë. Prandaj, duhet të mburremi me mirësit e të kaluarës dhe vujtjet e përpelitjet që kjo tokë dhe këta njerës i kanë bërë për të gëzuar këtë që sot po e gëzojmë. Dhe dhashtë i madhi Zotë që lumëturia kësaj tokë dhe këtyre njerëzve të jetë lumëturia përhershme dhe të jetë sukses i përgjithshëm dhe falënderimi sinqert për djemë dhe vajzat, për bijt dhe bijat, për burrat dhe gratë e këti vendi, që brofën në këmbë dhe u kacafytën me armikun dhëmbë për dhëmbë, fyt për fyt. Dhe kjo që ndresë e tyre, është ajo që na banë më undi e krenarë si trashimtarë të tyre dhe na obligonë që të madhin Zot ta falenderojmë dhe prej ti të kërkojmë në vazhdimësi që shpirtrat e tyre t'i shpëblej dhe t'i gradoj me premtimet e ti e fisnike që i ka premtuar në zbritjen kuranore të ti si përfaqën e tokës tek Muhammedi alayhi salatu wassalam. Prandaj besimtarët e ndershëm, neve nuk na mbetet për zhvillim në ngjarjes dhe historiku, për të treguar sa dim se dhe sa duhet dhe çfarë duhet bërë, sepse dëshirat e çdo njerit prej neve janë të larmishme, të ndryshme, pa ajo që na mbetet, duhet të jemi unik, që data tona historike ndodhit, ngjarjet tona, veçanti si kjo 10 qershorit dhe kjo që po festojmë ditën e çlirimit të Republikës sonë, të jenë data në të cilat ndihemi krenar dhe falënderues. Ndërat parë ndaj të madhit Zot dhe pastaj ndaj të gjithë faktorëve që kanë qenë sebep i kësaj dhurate që të na mbuloi dhe të na strehoi ne. Edhe po të pyetesh a unë ditën e pavarësisë së kësaj tokeje, pa pikë dyshimi do ta mbroja 10 qershorin. Për të qenë akoma më unik, akoma më të përbashkët në begatitë e kësaj ngjarje historike që në vazhdimsi ka sjellë gjërat cilat e kanë përforcuar dhe e kanë dëshmuar sinqeritetin e burrave të kuvendit të lidhjes shqiptare të Prizrenit. Allahu nderoft të gjitha ta shpirtra që janë larguar nga kjo tokë,
me sakrifice dhe dashuri për këtë vaton, dhe na dhasht qetësi dhe rahati të gjithë ne që jemi në jetë, dhe mundsoft që t'i dalim Zot me djersën dhe angazhimin tonë kësaj tokeje, dhe bëft që gjenerata tona pas nesh ta gëzojnë lumturinë e këtij vendi në përjetësi deri në ditën e gjykimit. Allahu mundsoft që gjithherë lirshëm, gëzueshëm dhe me hare të kremtojmë data tona në lumturinë e kësaj jeteje, dhe mundsoft që ibadetet që bëjmë të jenë të pranuara të Ai dhe shpirtrat që janë ndarë nga nesh dhe prej nesh, Allahu xhallashanuhu t'i shpërblej me dhuratat e tij të shumtishta. Le të jetë kjo liri, kjo ditë çlirimi, këto data të shënuara, urimi im dhe gëzimi im për ju dhe për mua dhe për mbart Republikën në cilën ne jetojmë dhe për mbar njerëzit që në të frimosin. Allahu dhash begati mbi ju dhe mbi mua dhe mbi mbar njerëzimin në përgjithësi, po mbi muslimanët në veçanti. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. والحمد لله رب العالمين